Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Kohët e fundit kam gjetur disa fotografi të shtëpisë sime të vjetër. Dikush i kishte bërë ato foto kur isha fëmijë. Fotografitë tregonin gjërat brenda në shtëpi, krevatin tim të vjetër dhe lulet mbi tavolinë. Ato më bën të më kujtohej shtëpia ashtu siç dukej kur unë isha fëmijë. Kisha harruar shumë prej detajeve nga shtëpia ime e vjetër, por këto foto ishin nga një vend dhe kohë të caktuar, dhe ato e ruajtën kujtimin e shtëpisë sime të vjetër për shumë vite. Sot arkeologët kanë filluar të kenë përvoja të ngjashme me qytetet antike. Këto qytete kanë qenë të humbura për qindra vite, por tani janë gjetur. Duke parë këto qytete të lashta e të humbura, arkeologët mund të shohin se si duke jeta e njerëzve të lartë që jetonin në to. Këto qytete ofrojnë një foto të një pike të caktuar në histori. Programi ynë për sot flet për qytetet e humbura të Pompeji dhe Tamborës. Qyteti i Pompejit shtrihej pranë një vulkani të madh në brigjet e Italisë. Ai ishte një qytet i bukur dhe shumë njerëz banonin aty. Por shumë vite zona ku ndodhej qyteti pati disa tërmete të vogla, dhe kjo ishte normale për zonën në atë kohë. Por në fillim të gushtit të vitit 79, puset e qytetit u than. Me kalimin e ditëve, ranë më shumë tërmete. Por banorët e Pompejit nuk e dalluan se çfarë po ndodhte, dhe kështu në 24 gusht vulkani pranë qytetit shpërthehu. Shpërthimi bëri që të ngrihej në qiell tym, hi dhe gur. Tymi dhe hiri e bllokuan diellin duke e lënë qytetin në errësirë. Disa njerëz janë mbathën nga qyteti duke u përpjekur të shpëtonin ndikimit nga shpërthimi, por kishte nga ata që nuk u larguan. Njerëzit që nuk u larguan nga Pompeji u mbuluan nga hiri dhe gurët dhe mira vet vdiqën. I gjithë qyteti u varros nga vulkani. Kur gurët dhe hiri ndaluan së rëni, njerëzit u kthyen në qytet, duke u përpjekur të gjenin shtëpitë. Disa prej tyre gërmuan nëpër hi dhe gur për të marrë gjërat e tyre, por vulkani e kishte varrosur shumë thellë qytetin. Për qindra vjet, qyteti thjesht dukej si një kodër me ve. Pas një far kohe, njerëzit e harruan qytetin e Pompejit. Kishte shumë raste kur punëtorët gjetën pjesë të qytetit aksidentalisht, por ata nuk menduan se gurët që gjetën ishin të rëndësishëm. Qyteti filloi të zbulohej nga arkeologët rreth vitit 1748. Për më shumë se 1500 vjet, ai kishte qenë një qytet i humbur. Zbulimi i qytetit ishte më i lehtë se zakonisht për shkak se dheu dhe hiri nuk peshojnë shumë. Por në ditët e para, shumë njerëz grabitën dhe dëmtuan objektet e qytetit. Ndërsa në vitet 1800 gërmimi u bë më i organizuar dhe arkeologët vazhduan të gërmonin me kujdes zonën përreth duke nxjerrë në shesh ndërtesa të mëdha prej guri. Shumica e vendeve historike kanë ndërtesa të vjetra ose ndonjë provë tjetër të njerëzve që kanë jetuar aty shekuj më parë. Por ndonjëherë mund të jetë vështirë të kuptosh historinë e këtyre ndërtesave, sepse shumë prej tyre kanë shumë dëmtime. Ndërtesat në Pompeji nuk ishin ndërtuar që të zgjasnin me mijëra vjet, por për shkak se ato ishin varrosur për kaq shumë kohë, ato ishin në një gjendje pothuajse të përsosur. Arkeologët e gjetën qytetin sikur koha të ishte ndalur. Por gjëja më e mahnitshme që arkeologët zbuluan ishin disa hapësira boshe. Këto hapësira boshe në dhe ishin në formën e bimëve, kafshëve dhe njerëzve. Arkeologët vendosën një lloj llaçi në këto hapësira, e cila u përhap në çdo cep dhe pastaj u ngurtësuan. Arkeologët larguan dhehun nga llaçi, i cili ishte ngurtësuar në formën e hapësirave boshe, duke marrë formën e pemëve, kafshëve dhe njerëzve që ishin shtrirë në tokë. Hiri që kishte rënë, kishte mbuluar trupat e njerëzve. Pas një far kohe, lëkura dhe kockat ishin dekompozuar dhe kishte ngelur vetëm hapësira që trupat e tyre kishin krijuar sipër dheut dhe hirit. Njerëzit që u formuan nga çimentoja ishin fiks në pozicionin që kishin marrë kur ranë mbi tagurët dhe hiri. Disa ishin duke mbuluar kokën, disa duke u fshehur në shtëpi dhe disa duke mbajtur njëri tjetrin. Arkeologët ishin shumë të gëzuar që e gjetën qytetin në formën e tij të vjetër, sepse shumica e qyteteve antike në Evropë kanë ndryshuar shumë që prej lashtësisë. Njerëzit kanë jetuar në ato qytete dhe ende jetojnë edhe sot.
Mirpo vulkani në Pompei ka lejuar arkeologët të shohin saktësisht se si ka qenë jeta aso kohe. Qyteti pra I lejoj që ata të vështronin jetën në lashtësi, dhe sot ka shumë njerëz që udhëtojnë në Pompei për të parë këtë qytet madhështor të humbur. Në shkurt të vitit 2006, një grup arkeologësh gjetën një qytet të ngjashëm me Pompein. Disa njerëz e kanë quajtur atë Pompei lindjes. Në vitin 1815, shpërtheu mali Tambora në ishullin Sumbawa të Indonezisë. Hiri dhe gurët nga vulkani varrosën fshatin Tambora duke lënë 100.000 njerëz të vrarë. Vulkani e mbajti fshatin njësoj ashtu siç kishte ndodhur me Pompein. Arkeologët kanë gjetur enë metalike dhe gjëra të tjera që përdoreshin në shtëpitë e fshatarëve. Profesor Haraldur Sigurdsson, që ndihmoi me zbulimin e fshatit të mbuluar, thotë të gjithë njerëzit, shtëpitë e tyre dhe kultura e tyre janë të ruajtura në fshat, njësoj sikur të ishte viti 1815. Është shumë e rëndësishme që ta mbajmë të sigurt atë zonë dhe ta gërmojmë me shumë kujdes. Përpara se të fillonin gërmimin, arkeologët përdorën disa radar për të parë nën tokë. Ata gjetën shtëpinë në 3 metra thellësi, që ishin të mbuluara nga dheu dhe hiri. Shkencëtarët shpresojnë ta nxjerrin në shesh fshatin dal nga dal. Ata shpresojnë të mësojnë rreth historisë së atyre njerëzve që jetonin aty dikur. Ata do të çohin historinë që vulkani ka ruajtur për shumë vite. Vulkanët në Pompei dhe Indonezi e kanë dalur kohën. Qytetet mund të shihen sot ashtu siç kishin qenë kur shpërtheu vulkani. Këto qytete po e ndryshojnë mënyrën se si njerëzit e shohin historinë. Teoritë e vjetra rreth qyteteve të lashta kanë ndryshuar për shkak të Pompejit, ndoshta Tambora do të bëjë të njëjtën gjë për historinë e Indonezisë. Këto qytete të humbura I ndihmojnë njerëzit të kthejnë kokën pas dhe të shohin se si ka qenë dikur jeta në atë kohë. Ato qëndrojnë si fotografi të gjalla. #thurje Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje Thurje në Radio 7. Në Radio 7.